Jemi rikthyer duke qenë në një transmetim live, një lajm shumë i rëndë vjen nga Greqia, një familje shqiptare është masakruar në Adravida të shtetit fqinj. Çifti dhe dy fëmijë të moshës 1 dhe 2 vjeç janë gjetur të masakruar me thikë. Sipas të dhënave nga mediat greke, rezulton se 4 viktimat janë gjetur të pajetë nga fëmia i madh i familjes. E mbiemri cilës në fakt ende nuk është të bërë i ditur. Pak më herët, policia deklaroi se vrasja mund të jetë kryer nga ish-bashorti i gruas, me cilin ajo ka fëmijën e parë 11 vjeç, i cili për fat të mirë është i vetmi që ka mbijetuar, sepse nuk ndodhej në banesë në kohën që ka ndodhur ngjarja. Sipas të dhënave paraprake, kryebashkiaku i zonës ka deklaruar se bëhet fjalë për një familje me origjinë shqiptare, sigurisht ka folur nën shok në lidhje me këtë ngjarje dhe prite që detaje të dalin në dritë moment pas momenti. Është një tjetër ngjarje e rëndë në fakt që ka në fokus shqiptarët. Do të rikthehemi sërish në pjesën dhe në temën që ne kemi këtë emision në këtë mbrëmje. Përse Erion Alibeaj, i cili ndodhet në paraburgimin 313 si dyshuar për urdhërimin e vrasjes së Emiliano Ramazanit dhe regjistrunajt, vendosi të rrëfehet për hetuesit belgë. Hetuesit belgë erdhën në Shqipëri për të hedhur dritë mbi vrasjen e Arjan Spahiut, ose siç njihet ndryshe Arjani i vogël, një ngjarje ndodhur në Belgjikë. Çfarë dyshon Erion Alibeaj? Përse ai i mohon akuzat për vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt? Kë akuzon ai për ekzekutimin e të vllajit Endrit Alibeaj dhe përse ngregishtjen e akuzës ndaj Franc Qopjas, pjestar si pas ti një grupi kriminal i vendosur në Dubai, por që ka prona të shumta në Marok dhe vënde të tjera. Ndjekim këtë pjesë të dytë të materialit dhe kthehemi për bisedë në studio. Po përse i gjithë ky gjak i derdhur midis dy bandave? Për të kuptuar përse kjo luftë ishte bërë kaq e egër dhe e hekurt midis dy bandave, duhet të kthehemi pas në kohë, në atë që konsiderohet si masakra e Bradasheshit, e ndodhur më 29 dhjetor 2018, në këtë zonë të njohur të Elbasanit, ku mbetën të ekzekutuar Endrit Alibeaj, Gjëngja i ti Arben Dylgjeri dhe shtetasi turk Erdal Durunaj. Masakër, e cila brënda një kohë të shkurtër, prodhoi edhe 6 vrarë të tjerë. Ekzekutime, të cilat të dhanë për grupin e tues dhe një panoram më të qartë të asaj që pëndofte në qytet, ku tashmë kishte një shpadhje lufte të deklaruar midis dy grupeve rivale, ku në mes, e sa duket edhe këtë herë, ishte prishe e pazareve të drogës. Kjo, pasi si pas grupit e tues, dy vëllezrit Alibeaj drejtonin një grup të trafikut të drogës nga Holanda. Ndërsa dyshoheshin për trafikim dhe shpërndarje lëndë narkotike në Veri dhe në qendër të Italisë, aty ku Endrit Alibeaj njihej me Novkën Tino dhe Tarzani, personazh që më herët ishte arrestuar në vitin 2013 si pjesë e një grupi që trafikonte drogë nga Shqipëria drejt Italisë. Por që në fakt, duket se përplasja mes dy grupeve nisë që në Britaninë e Madhe. Aty, ku një sasi e madhe droge e zhdukur, do të sillte me kalimin e kohës viktima të shumta midis dy grupeve, të cilët nuk po i kursenin plumbat jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj, duke tronditur me ashpërsinë e tyre edhe në vendet e BE-s. Më datë 29.12.2019, rreth orës 21, në vendin e quajtur Bradashesh, aksi rrugor Tiranë-Elbasan, në afërsi të restorant Dervishi, nga persona të pa identifikuar është shëlluar me armë zjarri mjeti Range Rover. Si pasojë goditjeve me armë zjarri kanë mbetur të vrarë 3 shtetas, të cilët po udhëtonin në këtë automjet. Viktimat quhen Endrit Alibeaj, Arben Dylgjeri dhe shtetasi turk Erdal Durunaj. Nga këqyria e automjetit ku udhëtonin viktimat, është konstatuar se në të dy krahat e tij ka dëmtime të shkaktuara nga goditja e predave të armëve të zjarrit, ku numërohen rreth 49 të tilla. Siç edhe theksuam edhe në fillim të këtij dokumentari, vrasja e trefishtë e Endrit Alibeaj dhe familjarëve të tij në Bradashesh vetëm sa do të shërbente për të hapur një cikël të dhunshëm vrasjesh të ndërsjellë midis dy grupeve. Ai që do të zbarte në një farë mënyre këtë serial gjaku të pambarint do të ishte Erion Alibeaj, vëllai i Endrit Alibeajt, të ekzekutuar në masakrën e Bradasheshit, i cili u arrestua më 18 shtator 2020 në Elbasan, si porositës i vrasjeve të Emiliano Ramazanit dhe Regis Runaj.
të cilët i mendonte si ekzekutor apo ndihmës në vrasjen e vëllait të tij. Por, u për të, u ngritën dyshime edhe për porositjen e vrasjes së Bujar Çelës, vëllait të shumë kërkuarit Talo Çela. Ky i fundit në kërkim për të paktën 4 vrasje, si dhe pjesëmarrës i grupit kriminal që realizoi mega grabitjen spektakolare në Rinas. Erion Alibeaj u pyet nga hetuesit belg, pasi një tjetër vrasje, të herë jashtë Shqipërisë, do të regjistronte viktimën e radhës në luftën midis dy bandave. Ku tashmë, plumbat do të zhvendoseshin në kryeqytetin belg Bruksel, aty ku më 28 nëntor 2020, në zonën e njohur të Molenbeekut, u ekzekutua me 8 plumba, Ardit Spahiu, vëllai i gunatit e Erion Alibeaj. Një personazh i njohur për precedentet e tij penal, që më herët kishte qenë i arrestuar në Shqipëri për vrasje në vitin 2010 në qytetin e Elbasanit të 52 vjeçarit Gëzim Alikaj, por që më pas ishte lënë i lirë. Ndërkohë që edhe këtë herë, dyshimi për vrasjen e tij në Belgjik lidhej me larjen e sapeve midis dy bandave që kishte nisur në Shqipëri dhe tani po përfundonte në Evropë. Erion Alibeaj do të zbërthente në prezencë të hetuesve belg të gjithë mekanizmin e vrasjes së Ardit Spahiut. Ai do të akuzoj për të gjitha të këqijat që po i ndodhin familjes së tij, bandën e çopjave. Por nuk do të pranojë në asnjë moment se shkak është përfshirja dhe më pas prishja e pazareve të drogës me grupin rival, me të cilin, siç e pranon edhe vetë, dikur vëllai i tij kishte patur shoqëri. Ardit Spahiu është vëllai i burrit të motrës time. Vëllai im e ndritje kishte më të afërt, ndërsa unë kisha marrëdhënie normale. Kur ka ndodhur vrasja e Arditit, unë kam qenë në burg dhe kam marrë vesh nga kunati im në telefon. Kam marrë vesh që ai ishte në makinë me një shokun e tij. Besa më kanë thënë ka bërë një ndalesë në rrugë dhe aty ka shkuar paralelisht një makinë. Arditi ka dalë nga makina dhe ka ikur me vrap afër një parku. Autorët e kanë ndjekur dhe e kanë vrarë më pas në park. Sipas Erion Alibeaj, ekzekutimi i Ardit Spahiut erdhi pasi ky i fundit kishte informacione se kush ishte familja që po investonte në shkretin e armës ndaj tyre. Por ndërkohë, pranon në dëshminë e tij se kunati i motrës ishte i përfshirë në aferat e drogës në vendin ku jetonte. Ai më thoshte se po merrej me përzierjen e lëndës së kokainës kundrejt çmimeve që i jepnin persona që u bënte këtë shërbim. Jam i sigurt që kanë paguar për vrasjen e tij, sepse Arditi po zbulonte planet e tyre me punën që bënte Arditi, me duke menduar një grup si çopjave që merrej me kokainë. Lidhja që kanë ata dhe legve që disponojnë mund të kenë futur çdo kënd në mes për të marrë informacion, po ashtu edhe ndonjë shokun e ngushtë të Arditit për të identifikuar atë dhe lëvizjet e tij. Unë di që Arditi ka qenë i rrezikuar sepse ai ka qenë njeriu i vetëm që ka hulumtuar nga radhët tona për të marrë vesh se si kanë ndodhur ngjarjet, kush ishin ata, si dhe mësoi për veten e tij që po e kërkonin për ta vrarë. Po kush ishte familja Çopaj, nga të cilat familja Alibeaj dhe njerëzit e tyre të afërt tashmë duhet të ruheshin? Dhe çfarë kishte shkaktuar gjithë këtë zemrat nga pala tjetër, që të niste këtë revansh ndaj antarëve të familjes Alibeaj? Në dëshminë e tij, Erion Alibeaj flet për shumë të mëdha që ishin paguar për t'i hequr qafe. Me sa më kanë thënë, Arditi dhe në biseda vërdal flitet për miliona euro për vrasjet me pagesë. Për ne kundështarët tanë janë familja Çopja, sepse ne kemi investuar shumë nga vetja për ta marrë vesh këtë gjë. Franz Çopja është më i vogli nga tre vëllezërit, por më i rëndësishmi pasi ka lidhje me bizneset e lëndëve narkotike. Nga ai kanë ardhur pasojat e ngjarjeve që kanë ndodhur aktualisht, pasi ata mbështeten te një shoku i tyre që kanë 5 vite që e njohin, që quhet Mikael Çosja, Kamami, i cili është në kërkim ndërkombëtar për vrasjen e vëllait tim. Ai jeton në Dubai me familjen, nusën dhe një vajzë. Franci ka miq maroken dhe shkon shpesh në Marok, ku thonë se ka investuar në atë vend. Marokenin e thërrasin Baloti. Ai është një person shumë i njohur në të gjithë botën dhe ky e ka ndihmuar shumë duke i hapur rrugët në trafikimin e drogës kokainë. Sot e kësaj dite ata ja kanë pranuar të gjithëve në Dubai që janë organizatorët e këtyre ngjarjeve. Me sa di unë, atyre ju është kapur në Brazil një ngarkesë droge, diku më shumë se 600 kg kokainë me logon e një skuadre futbolli në Elbasan. Dhe ajo është për financat e tyre. Ato gjithë ato para i investojnë në Dubai dhe me sa kam marrë vesh kanë blerë një shtëpi rreth 20 milion euro në një vend të quajtur Palma,
dhe një shtëpi tjetër e kanë përballë një rrotë të madhe tip karoseli në Dubai. Këta janë njerëz që nuk arsyetojnë si njerëz normal, pasi nuk mund të bësh masakër para familjes dhe fëmijëve. Ajo çka përbën pjesën interesante të dëshmisë që Erion Alibeaj dha për hetuesit belg, duket se zbardh edhe të vërtetën, përse dy familjet përfunduan duke i drejtuar armët njëra tjetrës. Çka duket se ka të bëjë me një ngarkesë prej 50 kg kokainë të humbur në Britaninë e Madhe. Por që Erion Alibeaj përpiqet në dëshminë e tij ta eliminoj shkakun e vërtet që do të sillte këtë konflikt të përgjithshëm. Ndoshta për të shmangur veten dhe familjarët e tij nga përfshirja në trafikun dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Dëshmi që siç do të shikohet edhe më poshtë, ai e quan e vërteta e familjes sime. Ne me vëllezrit Çopja kemi patur lidhje dhe vëllai im Endriti ka pas shkuar me ato. Në bazë të analizave të mia, duke filluar nga ngjarja e parë kur u vra vëllai im dhe sot e kësaj dite, mendoj se përplasja ka lindur si pa kënaqësi dhe inate të brendshme apo sedre të atyre që kur vëllezrit Çopja bën një tentativë vrasje në Elbasan ndaj disa personave të tjerë. Ngjarja e cila është hetuar nga policia e Elbasanit midis vëllezërve Çopja dhe një personi të quajtur Ervis. Endriti nga grupi tjetër i Ervisit, njëri nga vëllezrit e tij, e kishte shumë shok. Njëri nga ato persona i ka kërkuar Endritit para borxh, diku te 30.000 euro. Në momentin që familja Çopja e mori vesh, nuk i erdhi mirë dhe filloi të fliste që Endriti nuk bëri mirë që ua kishte dhënë paratë. Kam dëgjuar se familja Çopja ka qenë ortake me një anglez. Ato e kanë bërë vet lojën që u merrin anglezit 25 kg nga 50 sa ishte sasia. Nëpërmjet një personi, Licia, që quan tek anglezi me pretendime që ky ishte personi që kishte mallin dhe ky e humbi, Licia me sa di un quhet Ilir Loshi nga Elbasani, është gjallë dhe është moshatar me Çopjat. Un shtroj pyetjen si ka mundësi që Licia është gjallë dhe njerëzit e mi janë vrarë, ku supozohet se zanafilla e vrasjeve është 50 kg kokainës. Në dëshminë e tij përpara hetuesve belg, Erion Alibeaj u ngarkoi Çopjave krahas eliminimit të vëllait të tij dhe të kunatit të motrës në Belgjik, edhe dy atentate të tjera të ndërmjetme në kohë, ku në shënjesër të plumave do të ishin sërish njerëz dhe miqtë e tij të afërt, ku pas masakrës së Bradashesit, ku të vrarë do të mbeteshin vëllai i tij, Xhaxhai dhe një shtetastur, atentati që do të pasonte do të ishte ai ndaj dy vëllezërve Baho. Atentati ndodhur në një korrik 2019 në fshatin Broshk të Elbasanit, ku mbeti i vrarë 22 vjeçari Klevi Baho, si të u plagosë rënd vëllai i tij, 29 vjeçari Aleksander Baho, që dyshohet se ishte edhe shenjestra e atentatit. Kundej makinës me të cilën u thonin dy vëllezrit, të njohur për lidhjet e tyre me krimin, u derdhën 35 plumba. Ndërkohë që vetëm pak muaj më pas, më 13 dhjetor 2019, një tjetër ekzekutim do të shënonte larjen e radhës së sapeve midis dy bandave, ku i eliminuari do të ishte Andi Zylyfi, i cili u vra me armë zjarri në fshatin Përparim, në rrugën nacionale Elbasan-Peqin. Ndërkohë që nga të shtunat mbeti i plagosur rënd, miku i tij Ardit Uruçi. Atentat ndaj dy të rinjve, që u krye tek sakta të fundit, po u thoni së bashku me një makinë tip Golf, ku edhe këtë herë dyshimet ishin për larje e sapesh midis dy bandave. Pasi Andi Zylyfi kishte lidhje familjare me dy nga personat që mbetën të vrarë në masakrën e Bradashesit, Endrit Alibeaj dhe Xhaxhain e tij. Ku për herë të parë në dëshminë e tij, Erion Alibeaj nxjerr si organizator të vrasjeve në familjen e tij edhe emrin e Talo Çelës, një personazhi shumë kërkuar sot nga drejtësia për disa ngjarje të rënda. Atentati tjetër është bërë ndaj një shoku tim të fëmijërisë dhe ka patur një viktim dhe një plagosur që janë dy vëllezër, Aleksander Baho dhe Klevi Baho, kur ky fundit u vra. Pas kësaj, ata vranë edhe djalin e dajes tim, Andi Zylyfi, si edhe Ardit Spahiun. Këtu në Shqipëri, çdo organizime ka bërë Mikael Qosja ose Kamami. Si pas të dhënave që kemi dhe ato që ka zbuluar Arditi, njëri nga këto organizatorë është edhe Talo Çela nga Elbasani, për të cilin unë besoj se ka qenë të gjitha atentatet e vrasjeve. Unë e pyeta Arditin si e gjete këto informacion dhe mbaj mend se më ka thënë se ato kanë bërë një takim, do me thënë Mikaeli dhe Talo, si dhe një djalë tjetër me emrin Altin, të cilët kanë takuar një person që mua më ka ardhur edhe në varrim për respekt dhe quhet Dorian Dule ose Duli. Sipas Arditit, Mikael Qosja, Talo Çela dhe Altini, kur kanë shkuar në takim me Dorianin, e kanë provokuar duke i thënë se të kemi përgjuar kur ke qenë në varrim të Endrit Alibeaj dhe ne dim që do të na vrasësh ne, por sa para do ti dhe na vrit Erionin dhe Ardit Spahiun, ose në të kundërt hiq dorë dhe largohu.
Taloqedën unë se kam njohur kur personalisht, por figurën e ti unë kam filluar ta njohë kur filloj të dilë të emrit qopjave, nga ku doli dhe emri ti. Por vetë Taloqela dhe Mikel Qosja, pavarësisht se dhanë njohje me Endrit Alibej, vëllain e vrarë të Erion Alibej, mohuan në dëshmitë e tyre të dhëna për para e tuesve të prokurorisë e Elbasanit se kishin lidhje me vrasjen e ti. Ndërkohë që të dy këta persona nuk kanë dhënë dëshmi për akuzat e vrasjeve të tjera që ungarkohen. Me Endrit Alibej kam njohje për faktin se një donin, dajen e tyre që është me origjin nga Peqini, nga ku jam edhe vetë me origjin. Unë vetë jam banori i lagjes Katundi i Ri Bradashesht, pranë zonës së vendit të ngjarjes. Sqaroj se kam qenë brenda banesës time gjatë kohës së ngjarjes, dhe ditën tjetër në mëngjes, kam dëgjuar në lokal në lidhje me atë çfarë kishte ndodhur. Kamrat e banesës time në rrugën e vjetër për në Bradashesht nuk kanë qenë aktive ditën e ngjarjes. Por, edhe nëse do ishin aktive, ato kanë fush pamje vetëm nga brenda oborrit dhe jo jashtë rrugës. Pavarësisht këtyre dëshmive, pohimeve dhe mohimeve, i vetmi që ndodhet sot pas hekurave për vrasjet e shumta të ndërsjellta midis dy bandave është Erion Alibeaj dhe bashkëpunëtori tashmë i drejtësisë, Eublen Halili. Ata që kanë mundur të zbardhin në një farë mënyre shkaqet e vërteta të luftës së egër midis dy bandave, që ka prodhuar kaq shumë gjak të humbur në pak vite. Dhe ku ende askush nuk di të thotë se ku do të jetë fundi i gjithë kësaj masakre. As vetë shteti, ndërkohë që Elbasani, dikur qyteti i luleve të portokalleve, ka hedhur si për vella me zezë dhe fle dhe zgjohet me viktimat e krimit, që tashmë kanë marrë në dorë pushtetin e qytetit. Jemi rikthyer. Beqet do ta nisim sërish së bashku.